Ministri jashtëm Ditmir Bushati priti në një takim homologun e tij me Maqedonas Nikola Popovski. Në fokus të bisedës së dy ministrave ishte një sër çështje specifike, si konkretizimi projekteve të përbashkëta në fushën ekonomike, në infrastrukturën rrugore dhe atë energjetike. Një prej temave të rëndësishme ishte edhe çështja e lumit radika, për të cilën ministri Maqedonas u tregua i vendosur për finalizimin e këtij projekti. Ndërsa ministri Bushati theksoi rëndësinë e menaxhimit të përbashkët të rezervave ujore. Bëhet fjalë për një projekt të mundshëm për zgjerimin e rrjedhjes së ujit në fushën e energjisë elektrike. Momentalisht pra ndodhemi në hapat e fundit për sa i përket përfundimit të raportit në kuadër të vlerësimit të ndikimit të mjedisit. Nëse konkluzionet janë që principi bazës, nëse konkluzionet janë pozitive, atëherë mund të vazhdohet me projekt. Nëse ka ndikime negative, atëherë jo. Kam përshtypjen që ajo që ka unë thash në fillim ishte edhe më e gjerë se radika, sepse fliste për një menaxhim në përputhje me rregullat e drejtës ndërkombëtare dhe me legjislacionin ndërkombëtar që detyron të dy vendet tona për sa i përket të gjithë burimeve ujore ku përfshihet ori, prespa, drini e kështu me radhë. Lidhur me respektimin e marrëveshjes së orit në Maqedoni, Bushati kërkoi zbatimin e marrëveshjes, ndërkohë që homologu Popovski foli për diskriminimin pozitiv të etnive në Maqedoni. Ne inkurajojmë Maqedoninë për të ecur me hapa përpara drejt zbatimit të plotë të marrëveshjes orit. Republika e Maqedonisë ka një traditë shumë të mirë sa i përket diskriminimit pozitiv të gjitha komuniteteve etnike, si në të gjitha aspektet. I pyetur për rjetën e trafikut të kokainës të zbuluar pak ditë më parë në Xhibrak, për të cilën opozita hodhi akuza se dy shtetasit kolumbian ishin ndihmuar me viza, Bushati cilësoi shpifje dhe spekulime.